Vjojmë tani më gjerësisht ambasadori amerikane gjatë një interviste për emisionin në Real Story të gazetarit Sokol Balla në News 24 konfirmoi se marrëveshja për reformën zgjedhore duhet miratuar siç është në parlament dhe se nuk mund të merret peng një gjë kaq e nevojshme për integrimin e vendit. There is a trick that politicians sometimes play where they can fool people into thinking that they have no power. But in a democracy, and with all its flaws, Albania is still a democracy. The people matter. You are the masters. So I hope people don't forget this. What I do know is that on June 5th, the parties agreed, and as far as I'm aware, they have written up the laws that codify the agreement that they reached, and that's a good thing. My expectation is that they will preserve that. That is sacrosanct. Our immediate goal is very specific. It is to make sure that Albania gets into the EU. The rest of it, if an agreement can be achieved, that's great. Go for it. But what we don't want is a hostage situation where something that is extra holds what is necessary as a hostage. Judges who are clearly corrupt should be out of there. They should not be sitting in those courtrooms. They should not be making any pronouncements about anything. As I've said before, I'm not a priest to judge who is pure and who is impure. I'm not a police officer to decide who should be in jail and who should not. I'm just an American diplomat. And I am here to represent my country's interests, which happen to include a future for Albania as a strong, sovereign, democratic nation. I think what's not going to happen is it's not an instant process. That's not it. It's not all of a sudden you're going to have, a court system that is 100% perfect. And what I have said is that justice reform has to continue. We have to persist. And justice reform has to show results. And I think we have to keep persisting with the project, because this is the moment at which those who don't want it are going to try to persuade the world that it's not working and therefore we should throw everything out and declare defeat. Well, I'm not ready to declare defeat. We are in the midst of the battle. It's time to be brave. It's time to fight. This is not the time to give up. Vonesta në miratimin e marrëveshjes të arritur mes palëve për kodin e ri zgjedhor ka sjellë reagimin e Bundestagut gjerman. Numri 2 i CDU-CSU-s në Bundestagun gjerman, Johan Vadeful, ka kërkuar miratimin pa ndryshim të marrëveshjes mes palëve për kodin zgjedhor të arritur në 5 qershor në Këshillin Politik. Përmes një mesazhi në Twitter, ai shprehu keqardhjen që kjo marrëveshje nuk është miratuar ende, por e mbyll qëndrimin e fortë me fjalët Forca Shqipëri, pasi miratimi i reformës zgjedhore është një nga 15 kushtet për integrimin evropian. Shpreh keqardhjen që marrëveshja e 5 qershorit nuk është kodifikuar akoma, aprovimi me konsensus i partive politike i reformës zgjedhore pa asnjë ndryshim, si edhe zbatimi i saj është kyç për rrugën e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Nxis të gjitha palët e në veçanti deputetët ta finalizojnë këtë kriter të rëndësishëm. Forca Shqipëri, shkruan në Twitter Vadeful. Shpreja pro marrëveshjes të 6 deputetëve të opozitës të re për akordin e arritur në 5 qershor çon në 84 numrin e votave të nevojshme në parlament për të miratuar ndryshimet në kodin zgjedhor. Marrëveshja e 5 qershorit e arritur me konsensus për ndryshime në kodin zgjedhor duket se ka votat e nevojshme në parlament pas deklarimit pro saj të 6 deputetëve të opozitës parlamentare. Pas ditën e kësaj të njëjte, 6 deputetët Artur Roshi, Besnik Troplini, Fatjona Dimitri, Suzana Topi, Lefter Maliqi, Gjetan Gjetani shprehën votën e tyre pro kësaj marrëveshje pa ndryshime. Përfundimisht ne do të jemi pro kësaj marrëveshje. Jo se ne morëm atë që deshëm nga kjo marrëveshje, për të mos thënë që nuk është ajo që unë kam predikuar para publikut, por është ajo që i duhet vendit. Kështu që ne para integrimit në Europë të vendit nuk mund të zgjedhim një rrugë tjetër. Kjo marrëveshje sërish është një kusht
për hapjen e negociatave. Balli Kombëtar Demokratësh është një parti që është krijuar në perëndim. Pavarësisht regjimit komunist, pavarësisht këtyre 30 viteve, cilët janë mundu ta shkatrojnë këtë parti, ne kemi mbijetu dhe sytë tanë kanë qenë gjithmonë për të drejtit, drejt Bashkimit Evropian. Dy objektivat kryesore që kemi në politikën e jashtme është strategjia e fortë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës si mik i shtrenjtë i Shqipërisë dhe vetëm gjë tjetër është rruga drejt Bashkimit Evropian. Konsensusi arritur më datën 5 qershor 2020 mes forcave kryesore politike në vend është i vetmi kusht i plotësuar në procesin e hapjes së negociatave. Nuk do të ndërmerrja kurrë veprime që do të dëmtonin këtë arritje. Prandaj deklaroj se si deputete e Kuvendit të Shqipërisë do të votoj pro ndryshimeve në kodin zgjedhor që kanë dakordsuar palët më 5 qershor 2020. Unë kam deklaruar ndër të parët që jemi mbi 11 deputet që votojmë marrëveshjen e rezidencës amerikane për shkak se kjo u arrit, pavarësisht dëshirës sonë për listat hapura, marrëveshja që e hapur me dy zotit Gjiknuri, Vasili, Bylybashi dhe zonjës Ajdari. Marrëveshja 5 qershorit për kodifikimin e kodit zgjedhor do të kalojë 1 minutë më parë për t'i hapur rrugë Shqipërisë dhe fuqis Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Kjo lëvizje e deputetëve të opozitës parlamentare ka përçarë qëndrimin e tyre pasi më herët disa prej këtyre deputetëve kanë kërkuar lista të hapura dhe heqjen e koalicioneve parazgjedhore. Shpreha pro e 6 deputetëve të opozitës për marrëveshjen e dakordsuar një muaj më parë, shtuar 78 vota që ka mazhoranca në parlament e çon numrin total të kartonave në 84, duke plotësuar numrin e nevojshëm të votave të shumicës së cilësuar që kërkojnë ndryshimet në kodin zgjedhor. Ftesës së kryeministrit Rama për të arritur një konsensus trepalësh për ndryshimet kushtetuese, Partia Demokratike i përgjigjet se nuk është tani koha për të ndërmarrë veprime të tilla. Sipas demokratëve, ky është një vendim që duhet ta marrin qytetarët me anë të referendumit. Çdo veprim kundër marrëveshjes së 5 qershorit për Partinë Demokratike do të thotë prishje e konsensusit të arritur. Ne jemi të gatshëm të konsiderojmë një formul hapje të listave dhe për të arritur në një konsensus trepalësh. Natyrisht që në një konsensus trepalësh askush nuk do të marrë gjithçka që dëshiron. Të gjithë do duhet, të treja palët do duhet të pranojnë diçka që nuk e dëshirojnë. Këtij propozimi të kryeministrit Edi Rama për të gjetur gjuhën në një konsensus trepalësh, PD-i përgjigjet se ndryshimet kushtetuese s'mund të jenë pazari i fundit të korrikut, dhe se ato duhet të kenë vendimarrje nga populli përmes referendumit. PD përmend se edhe OSBE Odir është i mendimit se s'mund të bëhen ndryshime të tilla kushtetuese, kur jemi një vit larg zgjedhjeve parlamentare. Partia Demokratike nuk është kundër diskutimit për rishikimin e sistemit zgjedhor, por kjo kërkon një reformim të plotë të sistemit kushtetues, për të cilën PD ka një propozim konkret. Megjithatë, kjo nuk mund të ndodhë në kushtet e kriminalizimit të parlamentit dhe të qeverisjes, në kushtet e blerjes së votës nga pushteti dhe mos ndëshkimit të këtij krimi nga drejtësia. Reforma kushtetuese ku përfshihet edhe çdo ndryshim i mundshëm i sistemit zgjedhor nuk mund të jetë një pazar i fundit i korrikut. Ky proces duhet të jetë transparent dhe vendimarrja duhet i përkas qytetarëve përmes referendumit popullor. OSBE Odir ka konfirmuar se ndryshime të tilla nuk mund të ndodhin një vit para zgjedhjeve. Partia Demokratike paralajmëron se çdo veprim apo vendim i njëanshëm i maxhorancës sa i përket kësaj çështjeje do të çonte në pikën zero marrëveshjen konsensuale që palët kanë arritur në 5 qershor. Ndaj hapja në këtë moment të diskutimit për sistemin zgjedhor është vetëm alibi i Edi Ramës për të vonuar kodifikimin në parlament të dakordësisë së 5 qershorit, që është një kërkesë e sekretarit amerikan të shtetit, Mike Pompeo, si dhe një nga 15 kushtet për nisjen e negociatave të antarësimit me BE-n. Çdo veprim i njëanshëm në këtë drejtim do të përbënte prishje të marrëveshjes konsensuale të 5 qershorit me pasoja për vendin të ardhmen europiane të Shqipërisë. Sipas Selis Blu, palët në Këshillin Politik kanë firmosur marrëveshjen për reformën zgjedhore, me ndërmjetësimi dhe marrëveshjen e SBA dhe BE, dhe Partia Socialiste i takon vetëm ta miratojë këtë dokument në parlament, por burimi për News 24 nga mbledhja e grupit parlamentar socialist konfirmua se mazhoranca do të qëndrojë marrëveshjes së arritur me opozitën e bashkuar dhe se në datën 23 korrik do të miratohet në parlament kodi i ri zgjedhor,
sipas dakordësisë që palët kanë arritur. Ndërkohë, po nga kjo mbledhje, News 24 mësoi se socialistët do të respektojnë dhe kërkesat e opozitës parlamentare për përmirësimin e reformës zgjedhore në Shqipëri. Kreu i grupit socialist Auland Balla deklaroi nga salla e kuvendit se majoranca do t'i qëndrojë marrëveshjes me opozitën jashtëparlamentare për reformën zgjedhore. Po ashtu Balla tha se Partia Socialiste respekton propozimet e opozitës parlamentare, por Muslim Murrizi tha se opozita në kuvend nuk do të votojë reformën zgjedhore pa u pranuar kërkesat për ndryshime kushtetuese. Pas takimit me ambasadorin amerikan Yuri Kim në kuvend, kreu i grupit parlamentar socialist Auland Balla deklaroi se majoranca do e respektojë marrëveshjen politike me opozitën e bashkuar për reformën zgjedhore. Drafti i dakordsuar në Këshillin Politik do nis diskutimin javën e ardhshme në Komisionin e Ligjeve. E që ka të bëjë me domosdoshmërinë për të implementuar marrëveshjen me opozitën jashtëparlamentare, ashtu sikurse kemi rënë dakord, sepse duhet kuptojmë që edhe pse ajo është i marrëveshje për të mos bërë asgjë, është i marrëveshje për të mos adresuar rekomandimet e ODIR-it, rekomandimet bazë të ODIR-it, rikthimi në fushë betejë edhe të një force tjetër politike apo dy forca tjera politike apo disa forca politike të opozitës jashtëparlamentare, është një dimension i rëndësishëm. Socialistët nuk i hedhin poshtë kërkesat e opozitës parlamentare për ndryshime kushtetuese, që po diskutohen në kuvend, por numri 2 i Partisë Socialiste tha se edhe opozita parlamentare duhet të jap kontributin për të shkuar drejt një procesi zgjedhor me dinjitet. Duhet kuptoni që parlamentarizmi, por mbi të gjitha politika, është arti i konsensusit. Ju duhet jepni konsensusin tuaj për sa i përket kodit dhe padyshim ne jemi të gatshëm t'ju japim konsensusin ton për sa i përket ndryshimeve kushtetuese. Dhe një marrëveshje trepalshe ku ne jemi në mes të arrim që të organizojmë zgjedhje politike të përgjithshme në pranverën e vitit të ardhshëm. Muslim Murrizi në emër të opozitës parlamentare këmbguli në kërkesat për ndryshim të kushtetues. Nuk do të pranohet asnjë pazar politik mes partive të vjetra, tha Murrizi. Nëse ju jepni fjalën atyre që janë jashtë kësaj salle, apo dhe individëve tjerë që ju takoni brenda sallës apo jashtë sallës, se do t'i bëni 3 dhe 4 vota, harrojeni. I nderuar zoti Balla, ju nuk do t'i bëni dot ato vota për të gjoja votuar një dakordsi, një pazar pist që s'është as më shumë, as më pak, vetëm lania në fuqi e këtij kodi zgjedhor dhe kësaj kushtetute pa çavure të prillit 2008-s. Pas kësaj deklarate, deputetët e opozitës parlamentare me ftesë të Murrizit u larguan nga salla e seancës plenare. Auland Balla ka vlerësuar të pakuptim të largimin e deputetëve opozitar. Ndërkohë, Luli kërkon takim jashtë godinës. Këta kërkojnë takim brenda godinës. Tani pyetja është, po mirë, dakord, po kjo partia që unë përfaqësoj ka drejt kjo të kërkojë ndonjë gjë apo vetëm ju mund të kërkoni? Balla ripërsëriti se hapja e listave nuk është tabu për majorancën, por tha se një hap i tillë do të sillte komplikime të mëpasshme. Nëse hapim listat, fleta e votimit bëhet, nëse është ky sistem siç është, fleta e votimit bëhet një libër me 100 faqe, ku duhet hapish kapitullin për gjithë koalicionin dhe pastaj duhet gjesh edhe faqen ku është partia që ti preferon. Në emër të majorancës, qeverisës e Auland Balla deklaroi se nuk pranon asnjë presion, urdhër apo shantazh nga asnjë palë brenda apo jashtë parlamentit për reformën zgjedhore. Duke u referuar atmosferës në Maqedoninë e Veriut para zgjedhjeve të parakohshme parlamentare, presidenti Meta e krahason atë me situatën në Shqipëri. Një atmosferë sigurie dhe demokracie mbizotron në Maqedoninë e Veriut fal pjekurisë të lidershipit politik dhe funksionimit të institucioneve, ndërsa fatkeqësisht e ne, edhe pse nuk ka as datë zgjedhjesh në horizont, ka një tension artificial sikur zgjedhjet do të jenë nesër. Verbëria për mbajtjen apo për marrjen me çdo çmim të pushtetit na ka bërë që të dukemi me fqinjin ton lindor sikur përkasim 2 kontinenteve të largëta, shkruan Meta. Presidenti vren gjithashtu se pandemia është në rritje së bashku me deficitin dhe borxhin publik. Ai bën thirrje të mos humbasim as një minutë në përmbushjen e kushteve për çeljen e negociatave në mënyrë që të ecim së bashku me fqinjët tanë drejt Bashkimit Evropian. Përballimi pandemisë dhe plotësimi kushteve duhet të jenë 2 objektivat madhore për të gjithë, shkruan Meta. E para mbron shëndetin dhe jetën e çdo qytetari, ndërsa e dyta shpëton të ardhmen evropiane të vendit, për cilën të gjithë përbetohen me fjalë të programe. Koha për vepra të mira është tani, përfundon presidenti i Republikës postimin e tij.
Me hartimin dhe miratimin e kuadrit të negocimit për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, Gjermania, vendi i cili ka kryesimin për 6 muaj të Këshillit të Bashkimit Evropian, shprehet për tërheqjen e këtyre vendeve sa më shumë në procesin e antarësimit. Ambasadori gjerman në Tiranë, Peter Zingraf, thotë se topi vazhdon të jetë ende në fushën e palës shqiptare se takon kryerjes së disa reformave prioritare të kërkuara nga Bashkimi Evropian dhe Bundestagu gjerman. Diplomati përgëzon politikën shqiptare në gjetjen e dakordësisë së parë lidhur me kodin zgjedhor, por thotë se tashmë duhet bërë përpara me zbatimin e masave të dakordsuara. Krahas reformës zgjedhore, një element i rëndësishëm në këndvështrimin gjerman është edhe funksionaliteti i gjykatës së lartë dhe gjykatës kushtetuese që janë esenciale për vendin dhe bëjmë pjesë në grupin e kushteve që duhet të përmbushen përpara realizimit të konferencës së parë të antarësimit. Zingraf shprehet që në këtë drejtim të bëhet progres i shpejtë.